Rahim, me emrin e Allahut mëshiruesit, mëshirbërësit. Të dashur besimtar musliman të qytetit të Lezhës, ju uroj një fitër bajram të gëzuar dhe në harmoni të plot në familjet tuaja. Padyshim kjo fest vjen nga një muaj i mallnueshëm sakrifice, ku besimtarët kanë agjëruar, ku besimtarët janë falur, ku besimtarët kanë dhuruar, ku besimtarët kanë shtuar sadakat e tyre dhe zekatet e tyre, ku besimtarët janë solidarizuar me të gjithë njerëzit në përgjithësi. Sot neve na gëzon zemra, sot neve na gëzon mendja, sot neve na gëzon çdo gjë, qenia jon me të gjithë njerëzit dhe me të gjithë çdo gjë që na rrethon. Padyshim që sot duhet të gëzojmë, duhet të lejmë në një anë të gjitha të këqijat që kemi në mendje tona apo në zemrat tona dhe të gjejmë forcën thellë në shpirtin ton që të gëzojmë, që të jemi në harmoni të plot me të gjithë njerëzit, që të manifestojmë edhe një herë vlerat tona ndërnjerëzore, vlerat tona fetare, vlerat tona të besimit në një Zot dhe kështu ta çojmë jetën tonë përpara dhe të jemi më të mirë me të gjithë njerëzit dhe me çdo gjë që na rrethon. Njeriu duhet të bëhet më i mirë, njeriu duhet të bëhet më i paqët, njeriu duhet të bëhet më i sjellshëm, njeriu duhet të bëhet më i butë, njeriu duhet të bëhet ajo qenie që Zoti është i kënaqur me të dhe ai është i kënaqur me krijuesin e tij. Atëherë edhe një herë në fund ju uroj gëzuar dhe përshëmbjet fitër bajramin, qofshi të pash të gëzuar në zemrat tuaja ku do ndodheni. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.